si pjesë e turit të takimeve në të gjithë vendin. Mbrëmjen e djeshme, Raiffeisen Bank organizoi një tjetër event me përfaqësues të pushtetit lokal, biznesit dhe klientëve në qytetin e Durrësit për të shënuar partneritetin e fortë në këtë qark dhe për të festuar 20 vjetorin e saj. Në fjalën e tij hapëse, drejtori i përgjithshëm i Raiffeisen Bank, Zoti Canacaris, shprehu mirënjohjen për të gjithë të pranishmit, duke e theksuar rëndësinë e mbështetjes së tyre gjatë dy dekadave të kaluara. Ai gjithashtu theksoi rolin jetik të bizneseve në promovimin e rritjes ekonomike dhe angazhimin e vazhdueshëm të bankës për të mbështetur ato në rrugën e suksesit. I'm glad and honored to stand before you. Jam I lumtur dhe I nderuar të qëndroj para jush, ndërsa reflektoj mbi udhëtimin e jashtëzakonshëm që na ka sjellë deri në këto momente historike për ne. Sonte do të flasim për biznes, por edhe festojmë këtë vit 20 vjetorin tonë në vend. Festojmë sot partneritetin dhe marrëdhëniet tona që kemi ndërtuar gjatë kësaj kohe. E pranishme në këtë event ishte edhe kryetaria e bashkisë Durrës, zonja Emiliana Sako, e cila shprehu falënderim për kontributin e bankës në këtë qytet. Përveç të bërit biznes, Raiffeisen Bank ka qenë gjithashtu e angazhuar në mbështetjen e nismave në komunitet që promovojnë mirëqenien sociale dhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm për të krijuar një impakt pozitiv në shoqëri. Raiffeisen Bank, make it happen.